Kryeministri Edi Rama dhe Ministri e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni inauguruan sot në Lezh përfundimin e dy projekteve të rëndësishme komunitare. I pari, përfundimi i rikonstruksionit të një godine katërkatëshe në qendër të qytetit, e ndërtuar që në vitet 60 i realizuar si pas një projekti inovator që gëshëton rehabilitimin urban me përdorimin e teknologjisë termoizoluese për reduktimin e konsumit të energjisë. Projekti, i financuar nga MZB me një vlerë prej 14 milion lek, konsiston në termoizolimin e fasadës të taracës, gjithashtu përfshin fshinë edhe e dritareve duke përdorë materiale termoizoluese. Pas këtyre ndërhyrjeve, përfituës janë 22 familje banorë të asaj godine. Ata do të kemë përfitimet të drejt për drejta ekonomike, pas i parashikohet që konsumje energjisë elektrike dhe asaj me gaz do të reduktohet me 54%. Gjithashtu, rivitalizimi i fasadës si edhe një pamje më cilësore qytetit. Kërëministri Rama dhe Ministri Gjermeni pan nga afer edhe përfundimin e rekonstruksionit të 36 të të komunitetit të Romë dhe Egyptian. Projekti është financuar nga Ministri e Zhvillimit Urban me një vlerë për 11.5 milion lek. Rekonstruksioni ka përshirë zëvëndësimin e dyerve dhe dritareve, riparimin e qative dhe riparimin e rjetëve elektrike. Kriministi Rama inspektoj dhe e e punimeve për rikualifikimin urban të qëndrës e qytetit. Prej disa muesh, ka njësë ndërhyret urbane për rivitalizimin e sheshti qëndror beslidja, rikualifikimin e lulishtes, si dhe të lumit të leshës. Këto ndërhyrje do të kryoj një zonë të integruar me të gjithë elementet e tjerë. Kriministi Edi Rama e shëqëruar nga Ministri Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri undale në shkollën 8 veçare tale Komuna e Shënkollit në Leshë, Ajo është ndër 10 objektet publike të cilat përfshien në një projekt të financuar nga programi bashkëpunimit në tërku IPA. Ky projekt ka për qëllim sigurimin e një nivellit të qëndrueshëm të energjisë, si në prodhim ashtu dhe në konsum për komunitetet e vogla në zonën pregdetare të adriatikut. Para shikohet, rekonstruksion i 10 objekteve publike për të siguruar eficiencen e energjisë dhe përdorimin e burimeve të rinovueshme në to. Koa implementimit të projektit përfundon në gusht të vitit 2015. Shkolla në vjeqare në talë është përzjedhur si një projekt pilot për të demonstrua rezultatet e pritshme që do të, të arje në përmjet investimit për masat e eficiencës e energjisë dhe sigurimit të burimeve të rinovuashme. Për mes këti projekti, në objekt arjet ullja e humbjeve të energjisë si rezultati termoizolimit, ule e humbjeve si rezultat i zëvëndësimit të dritave, kursimi energjisë si rezultat i përdorimit të ndryqimit eficient, rritja e fluksit të ndryqimit dhe përdorimi i paneleve djelore. Në total, energjia e kursuar nga kjo ndërhyrje arri në masën 25%.